nderuar, përshëndetje familjarë të dëshmorëve, përshëndetje familjarë të profës Abudin Senes, inshallah e qëllaj pakës. Ej, kalu në sheku i kohë gjate, vjen gry kolla tu i piskate, vjen kushtrimi për liri, kërkojnë trojet pambërsi. Luft me krajla bal për bale, na ka majt beslidhja gjale, për flamur na jenë soptue, bota hiqke na tuj vnue. Toke kuqe dëshmitare, për kryn kritjet shifetare, për lirije, për flamure, për herojt që zdesin kure. Mal dhe qiqit në bal kryn kritjes, një flamur shqiptar valvitet, mal sis ma dhe kush në i prini, dhe gjon ljulli drahgojini. Gjyrt flamurit gjah madanat, në qaf të shkaut jah të ganat, i ka majt shqiptar i motit, qysh në kohë në kastriotit. Pite shqipes ku janë kene, kan luftu me pushke pene, nër gurbet e anën bane, zemra zjarë për toke nane. Ku vem gërqes burën gurat, dhe gjëlluli bashkon burat, smajl që majlin prej labrise, me me qpenin priz djelmise. Ismail Qemali prej labrise, flet me burat e Shqipnise, Poletinin dhe Asanin, kura kuqin pas Bajramin. Kur mur flak bjeshka dhe vrini, qithë vrovës jala jam rini, supet vlorë së ngrit flamuri, Shqipja krak Shqipni vuni. Se Kosovën luft për dritej, kur su shtruan nga stuhitej, qdo hordije tu i marhake, ej, qaj me shpate shkruj me qako, ej, qaj me shpate shkruj me qako, ej. Lavdi dëshmorëve dhe herë, respekt për familjarët e dëshmorëve dhe të martirëve. Falendes shumë e Kur'an. Ju përgëzoj edhe për këndin edhe për puneve të kushtime sa të vazhdueshëm për çështën kontore. Falëndëruar pranish. Tu para 26 ditësh kanë njohur kushtet e lirisë dhe sa sonte të lejon kënda. Është një vend me karakter kulturor dhe historik, cilin duhet ta vizitojnë por edhe duhet ta ruajmë dhe ta mirëmbajmë. Janë bërë investime të mëdha, jo për asnjë gjë tjetër, vetëm për ta kujtuar një periudhë të vështirë të historisë tonë kontore, edhe ky është një vend i mirë ku ne mund të marrim motiv, mund të marrim mësime se si luftohet dhe si biset për atë. Prandaj të nderuar pranishëm, falënderoj që ishit pjesë e këtij promovimi dhe e këtij përkujtimi të epopes së UÇK-s së Rahovecit. Po, dhe para se të shpërndahemi, ju lutem kryetar që bashkë me bashkëpunëtorët dhe shokët tu të bëjmë një homazh, vendosim lulet para këtyre të përmendore emrave të këtyre katër dëshmorëve që kanë rënë në këtë vend, të prirë nga Mizahir Isma, duhet përkujtuar se emërtimin Maja Shkodronit ja ka lënë profesor doktor Sabahedin Sena në nderim të Arjan Brahimit nga Shkodra, djaloshit i cili erdhi dhe dha jetën për hyrinë atë. Lavdi e nderim për gjithë dëshmorët e kodit. Ti ndërojmë dëshmorët e rënë në muajin e